Gjiganti i teknologjisë Google së fundmi po ndërmerr masa për ndaj reklamave digjitale të cilat paraqesin pretendime fallso për ndryshimet klimatike ose që po përdoren për të nxjerr fitim nga këto pretendime jo të vërteta. Në një raport të fundit, kompania Google shkruan se ndryshimet synojnë tu kundërvijen influencuesve në internet të cilët përfitojnë financiarisht nga reklamat që ushqejnë teoritë e mohimit të ndryshimeve klimatike, si për shembull mohimin se gazra të ndotës të efektit serë dhe aktivitetin njërzor kanë kontribuar për ngrojen afatgjat të tokës. Një prej platformave të cilët është dakord me këtë veprimtari të fundit të Google është YouTube, pasi publikuesit dhe krijuesit e materialeve në këtë platform nuk dëshirojnë që këto pretendime të shfaqen në faqet apo në videot e tyre. Së fundmi, Google ka thënë nëse do të përdor mjetet të automatizuara dhe analist të caktuar për të zbatuar politikën që do të hynë në fuqi përgjatë muajit nëntor.